do të thotë pretendimi se të gjitha fetë qojnë të këzoti është krejtësisht i gabuar. Dhe kjo qasit duhet ndryshuar krejtësisht, sepse ka të bëjmë me cenimin e besimit në Zotin e Madhërishëm. Zoti është e vërtet që në ka lënë të lirë të besojmë, mirë po nuk në ka lënë të lirë të besojmë të gabuarën. Sepse në momenti që në ka dhenë vullnet dhe liri, në ka ngarkuar me përgjithsi. Pra, ne do t'japim përgjithsi për atë që besojmë, për mënyrën se si besojmë, dhe për mënyrën se si i qasim i Zotit, pastaj edhe fesë Zotit. Sepse feja çfarë është? Feja është platformë e krijimit të një relacioni me Zotin e Madhërishëm. Pra, atë besim që ne e kemi në zemër, duhet dim se si ta manifestojmë kërsh i Zotit Madhërishëm. Pra, ndaj Zotit ka dërguar fe, e cila është një e vetme, dhe përmes kësaj feje ne, që është e strukturuar në një platformë të caktuar, ne adhurojmë Zotin e Madhërishëm, i afrohemi atij. Rruga tek Zoti është vetëm një. Fe tjera janë rrugë tjera njerëzore që i kanë krijuar njerëzit, normalisht me dëshirë të mirë, me qëllim të mirë, mbase edhe me dashuri ndaj Zotit, por që kanë trasuar një rrugë të gabuar, duke i mohuar mesazhet e Zotit, duke i tjetërsuar ato, ose duke i mohuar pejgamberët e Zotit që janë mësuesit më të mirë të njerëzimit për Zotin, rreth Zotit, rreth fesë Zotit dhe rreth asaj që i duhet njeriu për të ditur çdo gjë që ka të bëjë me fenë e Zotit.